e tre për drejta në Shesh dhe Skëndër Bre. Në Shesh i në Tereza më fali. Pas ka pranit të lartë të forcave të policis. Nuk e dim. Dhe shtatë. Pas ka një aktivitet. Dhe jemi. Ne që jemi transmitim live. Dhe pas ka da lajmi para. Është kundra bullizmit. Është kundra bullizmit. Ka pasur, ka qenë një femër që është vrarë, ose është vetë vrarë për shkak të rrjeteve sociale. E kanë bullizuar. Dhe me që jemi transmitim live, po e transmitojmë dhe ne drejt për drejt këtë aktivitet. Çfarë ka kjo shoqëri që prodhon këtë feminicid? Çfarë ka kjo shoqëri që vë gratë në pozita të tilla? Çfarë ka kjo shoqëri që akoma grua konsiderohet si qenie dorës së dytë të mashkullit, sa i dashur, i bashkëshort, i babai, i vëllai, për koncepte morale të caktuara, për paradigmë të caktuara, për presione të caktuara, sepse ishte rasti tani shumë do të detyrohen që ato të vitë të gabojnë. Prandaj u them që kjo alarm social. Po, le kaq sa jeni ju sot, tregon atë patologjinë që ka shumë indiferencë, dhe probleme dhe grave, ose i den që kemi të kështu ka qënë të kështu dëmi. Dhe kjo është patatë. Falenderoj. Ishim drejt për drejt në një konferencë e papritur, vazhdojmë programin Alb Original TV. Në këtë transmitim live, jemi në Sheshin Nën Tereza. Ja, si është Sheshin Nën Tereza, sot. Një kohë komplet gri.